7 ditë pas vrasjes së Martin Canit, policia ka reaguar për herë të parë në lidhje me zbardhjen e ngjarjes, përmes një njoftimi për gënjeshtron deklaratën e babait të 14 vjeçarit të plagosur Luis Meçe, se në vendin e ngjarjes ka qenë edhe një autor i dytë. Sipas policisë, nga hetimet e drejtanishme, nuk implikohet autori i dytë i përfshirë në ngjarje. Gjithashtu policia e shtetit shpjegon se disponon dëshmi të personave të përfshirë në konflikt dhe pamje filmike në afërsi të vendit të ngjarjes. Grupi hetimor ka marrë në pyetje në ndërtimin e prokurorit të çështjes edhe prindin e të miturit të dëmtuar Luis Meçe në lidhje me pretendimet e tij, të cilat do të vlerësohen në raport me të gjitha provat dhe faktet e tjera të administruara gjatë këtij hetimi. Në njoftimin për shtyp, policia rezervohet të jap detaje se kush e ndihmoi autorin e dyshuar të kësaj vrasje. Mario Prelleshain të largohej nga vendi i ngjarjes, i cili publikoi edhe disa foto fill pas krimit. Ndërkohë, gjykata e Tiranës dha ditën e premte masën e sigurisë arrest me burg për autorin e dyshuar të kësaj ngjarje, 14 vjeçarin Mario Prelleshaj, në ambientet e spitalit privat në kryeqytet ku merr mjekim.